Pilotit i bie të fikët gjatë fluturimit pasagjeri. Menduam se dikush u plagos në tualet. Pam diçka, por avioni i kompanisë Jet2 që po fluturonte fluturimin Birmingham-Antalya ka bërë një ulje të detyruar në Selanik, pasi njërit prej pilotëve i ka rënë të fikët gjatë fluturimit. Ndërsa avioni ishte në fluturim, stewardesat informuan pasagjerët se pilotit i kishte rënë të fikët. Incidenti ndodhi në 23 gusht teksa avioni po ngrihej nga aeroporti i Birminghamit, por nuk u bë ditur menjëherë. Një pasagjere ka treguar se në avion u krijua kaos pas turbulencave të forta, ndërsa ishim ulur të gjithë, vumre se diçka po ndodhte në pjesën e përparme të avionit. Menduam se dikush ishte plagosur në tualet, kanë thënë. Na u tha se do t'uleshin në Greqi për shkak të një urgjence mjekësore. Fluturimi LS-1239 nga Birmingham për në Antalya u devijua drejt aeroportit të Selanikut si mas para prake të martën më 23 gusht për shkak të gjendjes jo të mirë të një prej pilotve. Një ekuipazh u transferua në Selanik në mënyrë që ne të mund të transportonin klientët në rrugën e tyre për në Antalya po atë mbrëmje. Ne informuam pasagjerët ta ndërsa ekipet tona punuan jashtëzakonisht shumë për të kujdesur për të gjithë. Ne dëshirojmë t'i kërkojmë falje kujdo që është prekur nga kjo vonese paparashikueshme, ka thënë një zëdhënës i Jet2.